E pra të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të ndarë së bashku një analizë të ngjarjeve më të fundit në fakt që po ndodhin në Fer. Unë jam duke ndjekur situatat në detaje, do me thënë shoh reagimin e Eduardit, bashortit të Arbanës njëkohësisht edhe regjizori i Fermës, i cili në një farë mënyre u mundua që ta mbron Olën dhe ta arsyeton sjelljen e saj. Nga ana tjetër, një reagim i heshtur i Arbanës, që do të thënë nuk reagon fare ndaj situatës. Nga ana tjetër, një televotim i hapur me vonesë për Olën, e cila të përzidhet nga publiku në qoftë se do të qëndroj apo do të largohet, që në fakt unë jam pak në dyshime që Ola do të largohet. Do të thoni pse, sepse fillimisht njëherë po të ishte marrë një vendim aq i prerë për Olën dhe po të ishte një zarf, produksioni do ta kishte larguar më njëherë nga ferma. Por unë mendoj që kjo është e gjitha kjo lloj strategjie që produksioni është duke luajtur në këtë aspekt me të gjithë këtë gjën e madhe që është hapur, që ne do të hapim një televotim, por përsëri do të jenë ato që do vendosin, për shembull publiku, ku në fund domethënë Ola do të përzidhet që të jetë brenda në Fer. Unë shoh një ndryshim 360 shkallë tek Ola. Domethënë Ola ka filluar që të bëjë afrimitet me Bujakën, me një djalë të cilin ajo ja gjuajti lëngun të sponsorit, ja gjuajti gjatë prajmit dhe nuk ju dritë qerpiku fare, domethënë ishte jashtëzakonisht e agravuar. Shoh një Ola e cila domethënë është duke luajtur viktimën të produksioni, duke thënë që unë kam bërë gabim, ndoshta është edhe sinqertë, mos e paragjykojmë, domethënë thotë që unë kam bërë gabim, unë ndjeva shumë keq dhe te prova. Okej, mund të ndodhë, të gjithë njerëz jemi, kemi momentet tona që dalim jashtë kontrolle, që harrojmë që ka dhe kamera, që harrojmë që edhe na ndjekin gjithë ato shqiptar. Domethënë aty është një presion loje, aty luftohet për 200.000 euro, aty luftohet për klane, luftohet për grupe, të ta nxjerrin një prej banorëve, domethënë të ka nxjerr grupin. Unë mendoj që Ola e mori pak edhe si kërcënim nga ana tjetër që u largua Dioni sikur ja shkatruan atë dorën e djathtë të Olës. Por unë mendoj që produksioni në këtë rast është duke luajtur me dy karta. Tani Ola është duke treguar një anë të saj paqësore, këtë anën që ne kemi parë domethënë gjithmonë tek Ola. Këtë Olën që ne kemi njohur në fillim, këtë Olën që nuk shte nxjerr këtë anën e egër. Tani pyetja ime që shkon drejt publikut është, a do të ketë Ola fuqi t'ia ndryshoj mendjen publikut për të qëndruar në shtëpi, sepse po tregon një anë shumë njerëzore, saqë mua më duket që është një vajzë në fund të ditës shumë ëngjëll. Pa marrë parasysh që ka këtë pjesën që agravoi, u tensionua, u acarua pafund, domethënë e ka këtë egon e theksuar, por në thelb mu duket edhe një vajzë e cila ka një shpirt të dhimbshëm. Nuk është domethënë një shpirt keqe, sepse produksioni në këtë rast Eduardi u mundua ta mbron dhe gjithmonë flasim për një vajzë 23 vjeçare. Si e shikoni ju Olën, do largohet nesër apo jo?